por ti Durrësi do të kthehet në turistik. Kjo është deklarata e përsëritur e kreut të qeverisë, e cila ka ngjallur jo pak reagime dhe kundërshtime. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetet sociale një projekt në 3D për qytetin e Durrësit pas realizimit të këtij investimi. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ikli Cara në një intervistë për Adrianet e cilëson këtë projekt korruptiv, duke shpjeguar se hapat e ndërmarrë deri tani nga qeveria shqiptare nuk respektojnë legjislacionin në fuqi, pasi mohojnë konkurrencën e lirë. Toka nuk mund të falet, shpreh opozitari Cara, i cili e vë theksin edhe te numri i lartë dhe i panevojshëm i ndërtimeve që do t'i shtohen qytetit nëse realizohet ky projekt. Për 2 muaj të marrësh një vendim kaq të rëndësishëm, ose ke interesa të mëdha, ose je i papërgjegjshëm, deklaron ai, duke ju referuar kryeministrit Rama. Qeveria shqiptare ka dërguar në parlament në dhjetor të vitit 2020 dhe ka miratuar një marrëveshje me Emiratet e Bashkuara Arabe. Një marrëveshje që në pamje duket marrëveshje tip që është bërë në këto 30 vite, ku bëhet fjalë për investime në Shqipëri. Në plan të parë duket çdo gjë okay dhe normale që investimet në e huaja në Shqipëri janë të mirëpritura, por nëse do të kalosh tek nenet e kësaj marrëveshje, do të shohësh që në një nen të saj në nenin 6 të marrëveshjes numër 145 të këtij ligji, ka diçka që nuk është lexuar kur më parë në këtë marrëveshje tip, ku ndër të tjera thuhet që të gjitha investimet që do të bëhen nga firma Emar Emiratet e Bashkuara do të jenë të përshtatura nga procedurat e prokurimit publik, nga tendra dhe çdo lloj procedure tjetër konkurruese që ka ekzistuar në të dy vendet dhe më gjerë. Dhe që në kryet herës kjo bie ndesh me Bashkimin Evropian, vend ku ne duam të aderojmë, se ne jemi vend i cili kemi firmosur marrëveshjen stabilizim asociimit dhe kuptohet që do bëm më vonë do jemi dhe antar të BE-s. Por ky nen bie ndesh fort sepse në asnjë vend të BE-s nuk lejohet që të mos ketë konkurrencë publike. Gjithashtu fakti që u bë i njohur kaq vonë ky ligj tregon që qeveria ka shkelur dhe konventën e Danimarkës, e cila thot qartë që publiku duhet të informohet dhe pse jo të jetë vendimtarse në vendime të tilla strategjike. Siç e dimë ne, jo vetëm qyteti i Durrësit, jo vetëm nuk ka qenë informuar që nga tetori që ka filluar ky projekt, por gjithashtu nuk ka asnjë vendim, me qoftë edhe formal, në Bashkinë e Durrësit, që edhe në Këshillin Bashkiak, megjithëse është i Partisë Socialiste. Pra ka pasur një heshtje dhe një mënyrë të fshehtë të bërit të gjërave. Gjithashtu ky ligj bie ndesh dhe me vetë ligjin e autoritetit portual, sepse ligji 9130 e autoritetit portual, që është bërë në vitin 2003 dhe duhet të thënë që është një ligj i mirë, pavarësisht se është bërë në kohën e qeverisë Nano, sepse ka bërë një parafrim të ligjeve të porteve me ligjet e porteve të gjithë Evropës, funksionon. Dhe që do të thotë që ka dhe kontrata të cilat janë në vazhdim dhe nuk mundet gjithsesi edhe të prishen dhe kjo gjë e cila do të sjellë edhe kosto financiare për vendin tonë. Por gjithashtu bie edhe në kundërshtim edhe me parimin e këtij ligji. Se në atë kohë porti hodhi hapat e para drejt kalimit të shërbimeve tek privati, se ligji këtë kishte në thel frima e ligjit, kur porti është vetëm zotrues i tokës, është pronar dhe të gjitha shërbimet kalojnë tek privati dhe kuptohet të porti do merrte qera toke. Ky ligj, duke e falur tokën, bie ndesh edhe me ligjin e autoritetit portual. Pa hyrë pastaj tek ana financiare, që unë do të mundohem të shpjegoj edhe disa efekte të tjera financiare, se nuk është problemi thjesht në përplasjen me ligjin, sepse përplasjen e ligjeve dhe mos marrjen në konsiderat zoti Rama ka kohë në gjithë qeverisjen që ka bërë që nuk pyet për ligjet, është sjellet sikur të jetë pronar i të gjithë Shqipërisë. Nëse do dalim në anën financiare, firma Emar, siç edhe deklaroi presidenti, do të bëjë investime për në fushën e turizmit, duke bërë hoteleri dhe ndërtime. Gjithashtu do të bëjnë dhe investim në portin e Durrësit për ta kthyer portin e Durrësit në marinë detare. Në plan parë, nëse do flasim për marinën detare, duhet të theksoj që jam plotësisht dakord, nuk kam asnjë lloj kundërshtimi. Më pëlqen ideja që porti Durrësit të kthehet në një port i atësh më ndërtare edhe më gjë, por kjo
duhet të ketë hapa të sigurt dhe pa dëmshëm për qytetin. Dhe këto hapa, realisht, kanë filluar dhe qeverite më pashme të bëjnë. Si që thash me ligjin e nanos, në 2007 në qofë se kujtohet të kaluam karburantet të kaluam në Porto Romane, më vonë, besoj, do të kaluen dhe madhërat rifugje dhe madhërat generale nga kalatën lindore që kanë pasur problem për qytetin e Durrësit dhe nga dalë. Por, në asnjë rast nuk mund të cënojmë kontratët se të gjitha janë kontrata financiare. E pardhe në këndvështrimin, se unë besoj që nuk do të realizohet, po edhe sikur, majnë dhe në këndvështrimin ekonomik që çdo qytetar të kuptojë se pse jam kundër. Bëhet fjalë do falim 100 hektar. Në momentin që fal 100 hektar, do thotë që në vlerë reale, po shkon afërsisht ke 1.5 miliard euro së bashku me portin. Dhe të llogarisë që edhe transferimi i portit në Porto Romane, investimi atje që do të bëhet nga qeveria shqiptare, shkon rreth 500 milion euro, siç thotë zoti Rama, atëherë bëhet fjalë që ne po hedhim 2 miliard euro, po për çfarë? Për një marinë që pothuajse është e gatshme dhe një investim me shumë pak milion euro e mbaron dhe për të falur 2 miliard euro dhe aq më tepër. Zotëria në fjalë thotë që do bëj investime në fushën e ndërtimeve dhe akoma më keq i ka është ekskluduar i përjashtuar nga të gjitha taksa, nga konkurenca dhe çdo gjë tjetër. Po mirë, një pyetje të thjeshtë. Po kaq i pa drejt mund të jesh që të mendosh që Dursakët në këto vite kanë bërë investime në 30 vjet me sakrificë të tyre, me gjakun e tyre kanë investuar në fushën e turizmit, në gjithë gjirin e Durrësit, kanë paguar tokën, kanë paguar taksat e shtetit, çdo lloj taksat. Dhe vjen zotëria nga Emiratet dhe i falet çdo gjë, po kjo është një mos konkurrencë dhe është thjesht i pandershëm me investitorët e tuaj, me investitorët shqiptar, të cilët çdo gjë e kanë paguar sipas ligjit të shtetit. Dhe kjo është një gjë e cila më vret, sepse mendoj që jo vetëm është i padrejtë, po është kriminal si veprim, sepse nuk shkon që të jesh të falësh diçka të tillë thjesht dhe vetëm për interes personal. Ka edhe diçka tjetër që ndoshta nuk ka lidhje me ligjet dhe me ekonomi. Po të shofësh gjithë vendimarrja që është bërë nga qeveria dhe nga ministrat, asnjë nuk është nga Durrësi. Është vetëm zoti Rama kryeministër me ato ministrat që ka pranë tij dhe asnjë tjetër. Pra, të gjitha këto më lënë të kuptoj që ky projekt nuk ka asgjë që të jetë i lëvërdisëm për qytetin e Durrësit. Kemi qenë në simbiozë vazhdueshme me një porti me qytetin. I ka vletur dhe tër rajonit e më gjerë. Dhe mbi të gjitha don dhe një mendim të mirë të kemi një studim fizibiliteti, çfar të mirë është materiale marrim, çfar godasim, sepse ky port nuk mundet të hiqet nga funksioni brenda 2 muajsh. Për 2 muaj të marrësh vendime kaq të rëndësishme, ose ke interesa të mëdha, ose je i papërgjeshëm. Prandaj thash, e theksoj, nuk kemi kundër portit marrim, nuk kemi kundër zbukurimit të qytetit dhe pse jo të merrnim dhe benefite më shumë si qytet nga portit. Po kurse si nuk mund të pranoj që të falim tokë, mbi të gjitha të hedhim poshtë dhe investimet për sa i përket konkurrencës me investitorët në turizëm në Durrës. Ne kemi kaluar tërmetin dhe pandeminë. Dhe të shkojmë mendje për projekte të tilla kur ne kemi nevoja urgjente, se kemi njerëz akoma që janë në çadër. Kemi njerëz akoma që nuk kanë shtëpi, pra kemi njerëz që vuajnë sepse nuk kanë mundësi as të kurohen nga kjo pandemi. Dhe të shkojmë mendje që nga buxheti i shtetit fillosh të nxjerrësh para për të bërë një port, dhe aq më tepër të falësh tokë me vlera të tilla një miku, atëherë kjo mua më duket një papërgjegjshmëri e madhe, pse jo mund të them me plot gojën që është një veprim kriminal për Durrësin dhe më gjerë. Se e theksoj, porti Durrësit nuk është vetëm port për qytetin, por është port për gjithë Shqipërinë, për rajonin, mbi 92% e biznesit dhe tarë lëviz nga porti Durrësit. Dhe nuk mundesh dot që në këtë moment të vështirë të bësh lëvizje të tilla. Mendoj që është një veprim i cili do të jetë me pasoja shumë të mëdha nëse do të realizohet, besoj që jo, do kishte pasoja shumë të mëdha në ekonominë shqiptare në vitet e ardhme.
Në analogji me këtë investim të parashikuar nga qeveria Rama, ish deputeti i Partisë Demokratike sjell në vëmendje një projekt të ngjashëm që nga viti 2012 po realizohet në Beograd nga e njëjta kompani. E marr. Është përdorur e njëjta skem, thot zoti Cara, duke shtuar se dështimi i këtij projekti në Serbi është një argument shtesë sepse ky projekt nuk duhet vënë në jetë në Durrës. Bëhet fjalë për të njëjtën skem të përdorur nga miku i Ramës Vučić në vitin 2012 kur ka nisur këtë projekt të Lumit Sava, projektin ujor të Beogradit, kur sot që flasim, nga 3 miliardë euro që flitej që do të investonte kompania arabe, bëhet fjalë që më duket nuk e kanë kaluar 20 milion euro. Po kjo ka bërë që sepse ato kanë një kontratë për 99 vjetësh për këtë sipërfaqe tokë që është rreth 75 hektar, dhe kjo ka bërë që gjithë zona të jetë bllokuar. Pra, është njëjti projekt i njëjti mendim. Dhe përderisa e kemi të parë një herë dështimin e projekteve të tilla, akoma më tepër bindem që ky projekt nuk duhet lejuar që të bëhet në Shqipëri.